Më mbrëmë atë gjithë. Para pak orësh kam bërë një koment në Instagram, në story, ku u shpreha që mënyra se si u arrestua sot Ilir Meta në mes të rrugës duke u tërhequr zvarr nga makina ku ishte i ulur, mua më duket turpshme. Dhe sigurisht këtë e kam bërë, këtë koment, ky koment më ka ardhur për shkak se Ilir Meta është një ish president, pra ka qenë, ka mbajtur funksionin e presidentit në Republikën e Shqipërisë. Po vetëm për kaq. Përsa i përket Ilir Medës personalisht, unë si Jul nuk kam asnjë lloj konsiderate apo asnjë lloj respekti për politikanin Ilir Meta fare. Nuk kam përkundrazi, unë mendoj që Ilir Meta duhet kishte ikur me kohë nga skaktira politike, madje këto mendime i kam shprehur dhe në rrjetet e mia sociale her pas here. Madje kam shkuar deri aty sa kam dhënë mendimin tim që edhe Partia Demokratike duhet distancohet nga Partia Ilir Metës që të krijojë akoma më kredibilitet në publik. Këtë e kam thënë unë personalisht dhe i qëndroj këtij mendimi, por ajo që pash sot mua më duk pak e turpshme për një vend që aspiron të jetë nesër pjesë e Bashkimit Evropian. Tani unë e bëra këtë koment dhe më kanë ardhur shumë komente. Më kanë ardhur shumë komente, ndër të cilat ka shumë pafund që thonë, po, e vërtetë është kjo që thu ti, ndërsa tjerë ka edhe shumë pafund ka që thonë, mirë ja bëri, po ti çke, mos u bë militant, aty mirë ja boni, zvardhit e heqin gjithë, zvardhit e heqin gjithë e kështu me radhë. Besoj që shumica e këtyre komenteve, pra këto komentet me konotacion negativ, vinë nga, sigurisht nga, po them, tifoz të Partisë Socialiste apo Partisë në pushtet, që mendojnë se Edi Rama ja bëri mirë Ilir Meta, sepse çdo gjë ka lidhje politike në këtë vend. Vetëm desha thoja diçka, për ju të gjithë që thoni këtë sot, nuk ju s'duhet harroni diçka që Ilir Meta është zgjedhur president nga votat e deputetëve të Partisë Socialiste, pra të partisë me cilë, për cilën ju bëni tifo. Pra Ilir Metën ne kemi patur president nga ju dhe jo nga unë. Unë s'e kam zgjedhur president. Dhe kur u zgjodh president atëherë, ai ishte më i miri, më i bukur, më simpatiku, më i forti edhe për ju që sot e shani. Megjithatë kohërat ndryshojnë dhe normalisht mendimet ndryshojnë. E thash edhe një herë që unë thash si politikan për Ilir Meta s'kam asnjë lloj konsiderate, përkundrazi mendoj që do të kishte ikur me kohë. Por duhet bëjmë kujdes sepse skena të tilla janë pak edhe për syrin estetikisht. Unë s'po them që ati i duhesh e shtruar tapeti i kuq. Por është një person që mund ta kapnin kudo, mund ta kapnin në shtëpi, mund ta kapnin në zyrë, mund ta kapnin konferencë për shtyp që ai do dilte për pak minuta, mund të ta thrisnin diçka e tillë. Thjesht për të respektuar Ilir Meta ish president dhe jo Ilir Meta njeria apo politikan apo diçka. Ilir Meta ish president mund ta kishin ruetur këtë situatë. Dhe nuk më erdhi mirë fare që pash policë me xhinse, me kapuça, sikur po arrestonin një person që me zorë kanë kërkuar në gjithë botën dhe s'po e gjenin. Kaq ishte reagimi im. Nuk jam as tifoz i Ilir Metës, nuk më pëlqen fare mënyra se si ai ka bërë politikë. Dhe okay, mund të keni drejtë, ai mund të jetë hajdut, mund të jetë gjithçka, këto i vendos gjykata, i vendos ligji, por neve duhet bëjmë shumë kujdes me këto komente, sepse mendoj që çdo moment ka vlerën e vet dhe dinjitetin e vet. Kaq, vetëm për kaq ishte komenti im. Ju përshëndes, edhe mos harroni, shneti ka rëndësi. Ciao.